Ai ishte biznesmen. Po, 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 po. Ai ishte biznesmen, po. Jo, po, a ka dal aty? Po, po, para shumë vitesh. Edhe biznesmen? Shumë vitesh, tre vitesh. Aty ka dal momentin që përputhen ka qenë, aty ka qenë fort për parë, duke diçka të tillë në herë dytë. Sa që është nga Fieri, më pëlqen se është ende nga jug. Është, Fationi është. Do ta ndjejmë nga Veriu, pëlqen. Derisa ndan rolet. Putë po tutën atë gjinë e tjerët. Prandaj, putë po tutën nga jugu. Dhe ke ka qenë bojën. Pëlqen se është nga jugu. Për ty e kputa ta përdorësh. Po do të vi. Ai sa vjen që ne meritoni ishim në boja gjinë. Tani, një fizik ekspert të bojës. Do të jemi më shumë nga Veriu. Do të jam thënë ti djalë. Nuk kam qenë në Veriu. Ndjej me talentin e fshehur që mund të ketë. Do. E kupton. Them vargje të Nikolës kështu tani. Unë i thash tani mbaro jo. Unë ku parokjen këtu se s'kam parokjen në Shqipëri se njoh. Po, në fakt e drejtë për të si është sektori tënd. Si e kuron veten ai është e kuron mirë. Jo. Është gjithmonë në studio gazi, shi si rri. Po mirë. Ti e kam për Fationin. Po. Për Fationin. E kam e kuron veten. Po po, kam tani se kam në ca vite që se nga jabë të kam. A, të shtu i bërgu, e? Po bërë dhe disë e bërë. Qura dhe rinë kurojnë shumë sot në këtë sens. Tani, me që, po, në atë sens, po, të tërë janë. Po, të për qenë që kurojnë shumë që bërë se... Jo, me thëndë drejtë. Si kukua? Jo, mua më për qenë burë këshu. Me vetla të pa hejshme. A ma lejtë ashtë ti ma kodi, vetla të këtu. Orë në për qenë? Pa, ba, po ti ishte Juli vetla për mua të kishte diçka më. Jo, ma jo, sensi vitla vetë të pa e ishura ishte në sensin që nuk e tradicional pra i pa më të gëllum. Normal. Ma pëlqe burë që është burë. Tash ne dim që ti e vetla, po më patjetër valla. Po dëgjoj, jo ma jo. Tjetër valla. Diku do të kan komplekse tjetër. Nuk jam dakord. Ha? Nuk jam dakord. Për çfarë? Po Juli s'do pëlqente me vetë lavesh. Ja, pa i s'ka nevoj. Po s'ka nevoj. Unë kam pas nevoj. Ishe ti se ka vetë la poshtë? A i ka nevoj. Gazim, shifë shik. A i ka kajsh të pagona. Mirë, mirë. Por jo, ma më pëlqen në mos tjetë këshu me vetë lavesh. Ishe vetë lavesh? Po burat me flok të lyrë, qëfar me ndonë? Mendoj që është një respekt për vete. Po pse nuk është respekt për veten vetë lla pak e hequr dhe flokë i lyer i burrit. Jo, tani depilimi, ku diun, është too much. Ta dim. Jo, po rimel tani. Jo, jo, po tani. Dgjoj, është vërtet që në 800-ën meshkujt pudroseshin nobiltaja e tjerë etj. Dakor, dakor. Nga 800 deri tani ka ndryshuar shumë gjë. Po, jo, seriozisht, do me thënë, më përshtypje të bënë vetullat tek një burë, se sa fjallë... Jo, është eksesive ajo heqja e vetullave, se të qonë direkt në feminilitet. Aty është... Po, se sa flokë u lyë? Nuk më shqetësan. Zotë, është një mbas. Vetullat dhëmë si heqë kur. Sepse, si mbas proverbit, mashu dhe tjetë vetull ngritur, dhe, si më thënë, do të jetë vetëm gjysmë sa vetëm ngritur. Është proverbi, është më çon në feminitet. Ka ndryshuar kohët o egla tash. Kurse ai rri ngjyrës së tij aty, o vlla. Ka shumë kohë. Dakor, dakor, dakor. Ai s'po modifikon. Dakor, dakor, okay, okay, okay. I kam hequn. Para 15 vite. Ne kemi se të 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 Duk i burave botoxat e parë, bëjnë buzët. Po qak i qok i burë më. Kur është shumë afë të cili ka qefet e këtë. Dole ka qefet për qive, po qok i për. Pa te e ka bërë në tyra mashkull. Mua në më përqeni mashkull. Cili ka qefet e ti mërë burë. Por e mirë ma i mund ke qefet me vona dhe një këshu në balë. E kumëton? E, për qa për zhje i gjithë të gjionë. Nuk jam të akorë. Nuk më përqeni, nuk më shikon që janë masa të tëra, grupe njerëzish të ndjerë. Unë nuk shumë të që janë masa të tëra. Unë s'po them që ti ndërprej të lirin. Ti nuk i pëlqen, apo ti i gjukon? Jo, nuk i gjukon, fare. Ti ishti nuk i pëlqen. Në rrethin tim ka shumë në shkujtë për, edhe unë i du dhe më du. Po pra, por nuk ti po pisi për mashkullin të. Po ta zgjedh unë, nuk të e zgjidhja. Kjo për sens ta një që thua. Më putë e një mashkull me buzë me... Egla të silikon, egla për të shurë. Nuk do pëlqen të buzë. Skuza. Po ti tani e kuptoj, kynë më me në parë... Unë s'po them që s'duhet i bojë. Po ti, ta që unë s'ka më djenë tënde, se ti e shumë apa parë. Gjo, unë s'po them që s'duhet i bojë njësë. Qartë, jo, kuptova, edhe unë nuk e du një mashkull me buzë bërë. Unë nuk e du një mashkull, unë nuk e du me silikonë në buzë, apo me mashkullit e monca. Do t'i drejtë të që hiqë silikonë në hajë. Po me shkullit në botë, po me shkullit në botë. Rrit leshe? Jo, zemra të animë. Dhe dhe në teshe, në hajë. Edhe kruaj veshë. Mashkulli. Me botox. Jo, ti ti dashurim të thonë.
Jo se botoksi nuk ka asgjë të keqe se të shtrim vetëm rrudhat edhe kujdesi si kujdeset ti për flok, për filler. Po me frym mollzat, me fry buzët, e me ndryshu aparencë meshkut. Kjo është çështje. Mua s'do pëlqen ta kisha burrin ti. E pra, për për të flasim për burrin. Nuk po flasim për shoqëri. Jo. Jan të, domethënë nuk më shqetësojnë kur i shoh. Dhe kam mish plot. Jo, është normale. Sa ta kanë jetë në tyre. Kjo është vetëm bisedë ku Gazi ka thënë tre fjalë normale, po patjetër ka kanë edhe vetëm. Nuk ka thënë. Ço kjo? Ndiqja. Ndiqja. Gaz. Ka egla zuni sot. Ja, ta bëj. Vetëm ja tem, që unë jam profesionist. E ka zënë atë si bëni gjë. Ti nerva më fol për. Unë gaz. Çat. Domethënë Egla nuk e do burrin që si luan me bigudina me pak fjalë. E do me krif tamam. Po, po, po. E do me krif. Po. Po. Edhe unë jam 100%. Mirë, po, deri këtu jam dakord. Kur po pastaj kur fillojnë tok gjërat shumë. Jo, jo, dakord. Ari pastaj kalojnë gjinin, pastaj shkojnë gjinin atje dhe pastaj. Ta kam obej. Shkurtim ka patjetër. Po. Mini bërjes në përgjithësi, jo vetëm me shupa të femra. Tani kanë ca femra që me të vërtet kanë nevojë të bë. A zemra pati shikon. Çuta nevojë, po. Kanë nevojë, po kanë ca që i bëjnë se është trendi. Se duhet bër. Dhe shkojnë gjithatë te njëti doktor. E duken gjithaj soi. Motra. Gjithaj soi. Kjo e dyta. Po se ti vjen personi do të qenë shumë tut më parë dhe është bërë i bukur. Edhe ti do të bësh një fenomen. Kur bën fëmijë një ide si aplikacioni WhatsApp, si Facebook. Do të kujt i gjan ky fëmijë më vëllai. Po. Por që femrat kujdesin për vete? Patjetër. Në atë sens. Patjetër, po jo me bëj gjëra të eksagjeruara kur s'ka nevojë. Pra bën sens, bëj sens të gjithë opinionet tuaja. Bën botox. Kam bërë një herë aty. E gjithë ka bërë asgjë më shumë, duket sikur sa natyralisht as buz, në një spektakl humori. Po e pyes. Dhe më ka ngrirë ballin. Ballin e ngriva dhe unë për asgjë. Ekziston video ja në për dhe jo më kur. Të kanë humbur grimasat. Jo më kur nuk e bëj. Zbe kur më. Po sa të bësh ngri, bë tani që ke fare. Edhe më ngriti edhe vetë atë kështu si shtriga barbar. Ja ka qenë bukur shtriga. Dhe sa na ka servir na. Se bën më. Ne nuk po i mam. Ne kam bërë para na Doi kafe ka se dush. Ah, jam dakord. Një minutë tam. Bëj vetë. Jo, jo, ta bëj, ta bëj Gazi. O Gazi. Ulu se ta kam kënaqësinë ta bëj. Nuk të refuzoj vetëm. Ah, sa dialog i bukur. Por atë gjigante që je. Një dhe mua më pëlqen pik. Merri më pëlqen. Edhe mua më pëlqen shumë. I love it. Girl. Të gjithë na pëlqen, edhe Klodit i pëlqen.